duhet të zgjohemi, të organizohemi, duhet të veprojmë, sepse çdo palës ne të mbrojmë të ardhmen e saj. Shqiptarët janë ndaj edhe për bënja 2 ore që ta kuptojnë njerëzit se kemi me... Në radhë të parë projekti duhet të shfaqet në publik, nuk duhet çfarë projekti do jetë, nuk duam që të ketë si fundin e Palasës ose si gjithë projektet e tjera. Ku niset për diçka të gjelbër dhe në fund thjesht betonizohet. Kritika, pauza e mos bashkëpunimit. Ne e kemi thënë, e kemi theksuar shumë herë, nuk kemi kundër zhvillimit, ne jemi pro zhvillimit, por jo zhvillimit në zonat e mbrojtura. Vetëm 20% e territorit vendit janë zonat e mbrojtura. 80% e territorit është i hapur për zhvillim. 20% e territorit me ligj është ruajtur për ruajtjen e natyrës dhe biodiversitetit dhe trashëgimia natyrore është motori kryesor i zhvillimit ekonomik të Shqipërisë. Dhe shkatërrimi i trashëgimisë natyrore është shkatërrim i mundësive të zhvillimit të Shqipërisë, përveç çështjeve mjedisore. Kam 15 vjetë që qeverisi si që do. Është një krim mjedisor i cili duhet të hetohet nga prokuroria. Buzëm nuk na morën, nuk na konsektuan asnjë prej nesh. Më pas morën zvarë edhe qytetarët e kësaj zone. Kështu që le të ecim mbi atë çarku. Sipërfaqja që është sipërfaqe. Edhe në protestat e Tiranës, edhe në protestat të Kuzhia. Të mësonte, të kulturoj dhe të dinte si të jetonte me natyrën. Edhe mendoj që duhet mbrojtur, kemi humbur shumë pjesë të Shqipërisë që kanë të njëjtën natyrë të egër ose të paprekur, të virgjër si zvërneci narta, po mendoj që kjo është akoma edhe më rëndësishme sepse kemi shumë specie që kudo në mesdhe janë në zhdukje. Bëni kujdes, janë të egër, janë të pashpirt, janë të paprekur. Jo vetëm dhe ne, por ka shumë shqiptarë që vuajnë me problemin e tokave, sepse këtu në Shqipëri kush është më i fortë ai grabit tokat. Ne kemi pas probleme këtu me një fis shellarësh, i cili pretendon dhe me dokumenta fallë që s'ka pasur asnjëherë tokë dhe në histori të hysh nuk ka pasur asnjëherë tokë të zonë.
wanting to connect with my Albanian heritage and to show off the beautiful natural wonders that are here, because I think it's so underappreciated about Albania. And so I came back because, the protest started at the beginning of last week and they continue to escalate each day. And I reached out to people and said, how can I help? And we decided that we would do this. Jam kundër projektit sepse Narta është zonë e mbrojtur që ka specie si flamingo që mund të jenë të rrezikuara dhe është e vetmja zonë që ka atë biodiversitet dhe atë lloj ekosistemi këtu në Shqipëri. Dhe sado mund të jenë përfitime monetare, GDP-a, zhvillim ekonomik etj. Unë jam kundër këtij projekti sepse në fund ditës po luhet me tokën e shqiptarëve dhe pronën private të shqiptarëve dhe jam totalisht kundër. Mirë, se sa të qia I kanë ardhur këtij vendi nga kjo qeveri, nga ky kryeministër.
Aeroporti I Kuksit. Asnjë avion nuk ulet dhe ngrihet. Me shumë arsye, për shumë përballje në përtyre First of all, in this project, this mega project that the Prime Minister is claiming, we don't know nothing about it. There is no transparency in it. We just heard from the media that the Prime Minister has given a land to the private, and that's why this makes us think that it's a kind of corruption in it. So when there is no transparency, there is no other than corruption. Shumë mirë se sa të qia I kanë ardhur këtij vendi nga kjo qeveri, nga ky kryeministër. The Flamingo Revolution has become the unofficial name of the ongoing anti-government protests in Albania as they enter their 10th day. The rallies garnered international attention due to the resentment protesters have voiced towards a luxury real estate project linked to US President Donald Trump's daughter Ivanka Trump and his son-in-law Jared Kushner. Kushner's investment firm Affinity Partners is involved in a potential $1.6 billion development of Sazan Island into a luxury resort, as well as the nearby wetlands in the Vjosa Narta area. Environmental organizations argue that the project will destroy the pristine nature and wildlife in the protected area, which is home to flamingos and pelicans and provides habitat for thousands of water birds. The message from thousands of citizens protesting every night in the capital Tirana is that Albania is not for sale. Protesters are therefore calling for the project to be cancelled and are also demanding the resignation of Prime Minister Edi Rama. In an interview with the Associated Press, Rama said that he doesn't plan to step back despite ongoing protests. Also, despite environmental concerns, many residents in the Zvernes area claimed that the properties where the project is planned to be built are still under dispute because of ownership claims. Aeroporti I Kuksit. Asnjë avion nuk ulet dhe